Miqtë e mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin ton të drejtë për drejtë, si çdo mesdi do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku në këtë studio do të rrëfehet një zonjë 33 vjeçare, nëna e një vajze 2 vjeçe. Por çfarë ka ndodhur pikërisht me këtë zonjë dhe dhunën barbare që është ushtruar mbi të? Ajo ka vendosur të largohet jashtë territorit të Shqipërisë, por ka lënë vetëm vajzën 2 vjeç, e cila mbahet peng nga ana e babait të saj biologjik. Kush është historia e 33 vjeçares? Na një kronika e përgatitur nga kolegja Anila Ahmataj dhe rikthehemi drejt për së drejti në studion e emisionit tonë. Në studion e emisionit me zemër të hapur do të trajtohet historia e nënës 33 vjeçare Ezaura Cani, e cila është njohur me ish bashkëtuesi në një ditëlindje në dhjetor të vitit 2016. Ish bashkëtuesi ka pasur një bashkëtesë më pashme nga e cila ka lindur edhe një fëmijë. Po ashtu nga ana tjetër edhe Ezaura para kësaj bashkëtese ka pasur një martesë me celebrim. Ka kjo bashkëtesë re Ezaura ka një vajzë 2 vjeçe. Para se të vinte në jetë vajza ime, bashkëtuesi im ushtronte dhunë psikologjike dhe fizike ndaj meje. Mendoja se gjërat do të ndryshonin kur të vinte në jetë fëmia jonë i parë. Por kjo gjë nuk ndodhi. Edhe pasi erdhi në jetë vajza jona i ushtronte dhunë të herë pas hershme. Nuk munda dhe i dhash fund bashkëtesës me të, duke u larguar nga Shqipëria. Por ai nuk më dha kur mundësinë që unë të merja vajzën me vete. Por edhe pse 33 vjeçarja ndodhet jashtë Shqipërisë, vazhdon të ndihet e kërcënuar nga ish bashkëtuesi, i cili shpeshherë përdor vajzën si një objekt për të ushtruar dhunë psikologjike ndaj saj. Ezaura i drejtohet emisionit me zemër të hapur për të apeluar ndihmë, pasi ish bashkëtuesi përdor mesazhe kërcënuese ndaj saj nëpërmjet telefonatave, videove apo dhe fotove të biletës për të udhëtuar në Greqi. Për më shumë, ndiqni historinë. Kjo është historia e një tjetër gruaje e cila ka kërkuar në transmetim të drejtë për drejtë me këmbgulje të jetë ditën e sotme sepse kërcënohet me jetë. Është mbajtur peng vajza 2 vjeçe dhe është detyruar të dalë jashtë territorit shqiptar. Megjithatë, edhe pse ndodhet jashtë territorit shqiptar, tashmë së fundmi bashorti ka gjetur mënyrën për ta kërcënuar. Ai ka prerë një bilet për të udhëtuar drejt vendit ku është Ezaura 33 vjeçare dhe madje kjo ndjehet tepër e kërcënuar dhe duam të mbrojmë jetën e një gruaje, sepse viti 2020 ka nisur një vit jo vetëm duke shtuar rastet e dhunës në familje, por duke shtuar rastet edhe të vrasjes së nënave, motrave dhe grave. Në këtë transmetim të drejtë për drejtë me mua në studio ditën e sotme do të jetë avokati zoti Dajet Beqiri, përshëndetje, mirëseerdhe. Në krahun tënd si gjithmonë psikologja jone përhershme Aurela Galliu, përshëndetje, mirëseerdhe. Përballë jush opinionist Klodian Reçi, përshëndetje Klodi, mirëseerdhe. Avokat shoqata antikorrupsionit dhe detektive privat. Faleminderit që jemi me mua në studio, ndërkohë që përshëndesim dhe Ezaurën. Ezaura, përshëndetje. Përshëndetje. Në radhë të parë falenderoj që i ke besuar jetën tënde transmetimit e emisionit me zemër të hapur në News 24. Kur them i ke besuar jetën tënde, ti ndihesh e kërcënuar aktualisht dhe ajo çfarë ka bërë të ndihesh më tepër e kërcënuar është se së fundmi babai i vajzës tënde 2 vjeçare që mbahet peng nga ana e këtij fundit sipas pretendimeve të tua në fakt, se ne do të zbulojmë hap pas hapi, kemi prova, kemi fakte, kur i themi këto gjëra të servirura nga ty, por që ju jeni njohëse shumë e mirë e këtij emisioni dhe ne do të mundohemi që nga ana tjetër të dëgjojmë edhe zërin e bashortit tënd që mban peng fëmijën 2 vjeçar. E rëndësishme është të shpëtojmë jetën tënde dhe të vajzës tënde. Pastaj të tjera do të rregullohen dal nga dal dhe do marrësh orientimin më të saktë juridik dhe jo vetëm por dhe atë emocional. Prerja një bilete për të ardhur dhe për të udhëtuar babai i vajzës tënde 2 vjeçare drejt vendit ku ti jeton, të ka bërë të shtohen dozat e asaj frike e cila ekziston deri në këto momente. Megjithatë ti e di që stafi i emisionit me zemër të hapur e ka filluar punën shumë herët dhe ti tashmë je në mbrojtje, jo vetëm të emisionit, por do ta zbulojmë pas pak se kush tjetër ka udhëtuar drejt teje për të marrë në mbrojtje ty Ezaura. Por gjithsesi, le ta njohim publikun se kush është Ezaura, 33 vjeçe, ti vjen nga një martesë dështuar dhe zotria nga një martesë dështuar dhe një ditëlindje në vitin 2016 të bërit të njihesh me këtë zotri. Si ishte njohja juaj? Ju lutam. Atëherë ju faleminderoj shumë. Jeni një emision që unë besoj shumë tek ju. Ju ndjek gjithmonë dhe kam shumë besim se diçka do ndodh. Paktën më rëndësishmi është që të marr vajzën. Po. Pjesa tjetër ngel normalisht dhe jeta ime të shpëtoj. Atëherë historia ime me zotrin nis në 2016, ka qenë ka qenë 2015 a vjetor, fundi i 2015-s, ku kemi qenë në një ditëlindje
Rreth shoqërie edhe unë kam qenë bashkë me vllajin tim, se kam pasur dhe vllajin. Vllai ka qenë baterisa në atë kohë se ka qenë i sëmurë, ka të pasë të këmë. Po. Aty ka ardhur vëzotëria rastësi, unë nuk e nifja, normalisht, ka ardhur rastësi, dhe nga i moment, okej, ka pas bërë shumë foto në drejtim tim, biles vllai ka dashë të nxehtë dhe okej, për të shuajtur atë shenjë si çdo motër që mund të ketë ndaj vllajt, e thashë vllajt, okej, lëse duhet të ketë pirë, tekstualisht të fjali kam thënë. Dhe pas sa e kem mbaruar ditëlindja dhe ikëm gjithë sikur në punë të vet, dhe në 2016 në maj të 2016 zotëria më ka vëzhguar gjatë gjithë kohës dhe më kishte futur shoqërinë e vet normalisht për të më gjetur shtëpinë apo rrugicën, nuk e di. Dhe në 23 maj të 2016 rastisëm që u ballafaqua më saktë, zotëria ka ardhur me vajzën që ka pas nga bashkëtesa tjetër, në aktualisht, në atë kohë ka qenë 4 vjeç e vajza, e ka pasur përdore dhe ka ardhur te kafja ku unë jam ulur. Mu duk pjesë, ndërsa ishte me një vajzë 4 vjeç, okay, thash, dhe ishte dhe moshe madhe, nuk është se ishte i vogël, dhe okay, ishte në atë kohë ishte 45 vjeç. Po. Dhe mendova është diçka i pjekur. Po. Dëgjoj mirë në dilutën e dëgjoni? Po, Izaura të dëgjojmë, jemi gjithë sy e vesh tek ju, prandaj edhe kemi heshtje në këtë studio, po. Po. Dhe, okay, diskutuam, ose më saktë biseduam shumë pak muhabet, që ai kërkonte të niste një jetë re, ndërkohë që para i kishte dështuar, nuk e di se pse, sipas atij ishte dështuar për faje të ishk bashkëtuese të së tij, ndërkohë që ndodhi krejt e kundërta kur u zbulua. Dhe, okej, thash do ta mendoj, ndryuam numrat e telefonit dhe unika në punën time. E ai që në ato momente vazhdoi, filloi mesazhet apo telefonatat, okej. Kam dalë 2-3 herë, kam pirë kafe me zotërin, kam qenë e shoqëruar gjatë gjithë kohës, kur kam dalë, kam qenë me një shoqen time dhe ajo ka dhe një fëmi. Ai e njif tek shoqen time prej vitesh, më përpara. Dhe pastaj, okej, më thamë, ato shkojmë diku, shkuam diku, ku ky kishte organizuar një drek më sakt. Pavarësisht se këto është që nuk e di se si doja jetë organizuar, apo jo nuk e di, e kanë bërë surprizë, e ku kanë zirë lokumet, e bërën me shoqëri, më saktë bërë një si tip fejese, mund të quash, ky e bërë me shoqëri, jo me familjen e ti. Oke, atë natë e pasaj kemi shkuar të shpia ti, unë kam qënë po me atë shoqen time, kemi shkuar të shpia ti, pastaj ndodhi në 23 maj dhe erdhi data 1 qershor ku mami im kishte për vjetorin, bënte 60 vjeç dhe unë do shkoja në fshat në Mezhgorantët e Pelenës ku jetojnë aktualisht familja ime. Po. Dhe ky më tha zotëria që nuk donte që të më lindte të udhtoja vetëm, më tha që do të çoj unë. Unë i thash normalisht se mentaliteti i fshatit është akoma mentalitet pak i prapambetur. Dhe i thash që jo nuk mund të shkoj me dikë me makinë, sepse unë kam udhëtuar gjithmonë me autobuza dhe okej, mua poshtë do më dalë të më presi vllai dhe nuk mund t'i them nga cila makinë zbrita. Ndërkohë që mua më shikojnë gjithmonë që zbres nga autobuza apo nga fugonat. Dhe më tha, okej, do të çoj, u tha, do të lë diku më tutje. Okej, me vete kishte edhe një shokun e vet që e përdorte gjoja si shofer. Më ka çuar atje, më ka lënë atje dhe unë kam marr vllai poshtë. Dhe kemi kulart në fshat. Ndërkohë ky vazhdoi ndëjti aty në ujtë ftohtët e Pelenës. Kishte pirë dhe javë gjygota atë mira, ky sikur e ka pas profesionin e tij. Dhe pastaj e bëri çdo gjë me plan. Sepse në qoftë se do vazhdoja unë që të rria akoma kohë me të e lidhur, normalisht që aty do t'i zhbuloj e vërteta e tij. Që do më thonë do kuptoja që ai pinte alkool dhe normalisht nuk mund të vazhdonte bashkëtesa. E ndërkohë që ai këmbulli pastaj që të vinte lart në fshat te familja ime. Unë i thosha jo. Ai më thoshte do vi. Unë prapë këmbulli ajo sepse unë familjes time nuk i kisha thënë asnjë gjë sepse pun 10 ditë ishte lidhja që kishim nisur në ai person. Po. Pastaj unë diskutova pak me vllajin. Po. Edhe i thash këtu muhabeti, okay. Kam nisur një lidhje, biles vllai më tha që okay, nuk është e vërtet që të kesh 10 ditë dhe të vish ta prezantosh në familje, sepse ti nuk je vogël. Dhe është më keq që unë e kisha një fatkeqësi më përpara. Po. Mirë po, ai zotëria, okay, kishte pirë një atë dy gota poshtë, unë nuk e dija se ishte vërtet aq shumë keq nga alkooli.
se kushdo mund të pinë një gotë apo dy, por nuk mund të bëj çdo gjë me kokën e vet. Dhe kishte marrë rrugën për të ardhur lart në fshat. Ndërkohë më thoshte mesazh, unë do vi, unë i thosha jo, ai thoshte do vi, do të rokas në derën tuaj, do kërkoj dorën tënde, më thoshte mua, dhe në qoftë se nuk jeni dakord, s'ka problem. Okej, duke në diskutime e sipër me vllajin, erdhi zotëria në shtëpi. Lafe, mua bet, asnjë nga familja ime nuk ishte dakord për zotërin. E para njerë që ishte në qiki math në moshë për mua, kishim goxha diferencë. Dhe e dyta vllai im e kuptoi që ai më tha mua ai është tap. Është i pirë. Okej, nga ajo që si mund ta quash, erdhi dikush në familje dhe okej, në fshat quhet që i vajti dikush dhe pasaj është turp. E pranova të filloja një jetë me të, ose më saktë anifja. Se unë jetoja në Tiranë. Dhe ndojti atë natë aty, kemi ikur në të nesme për Tiranë, dhe unë pranova të vete në shpinë time. Basi ikëm në Tiranë, thash unë se unë jetoja me Shiraj, dhe i thash unë do mbaloj të shtëpia ime. Dhe aty filluan zënkat e para, që pse ti, unë të erdha të kërkova në shtëpi, dhe ti tani të vish të jetosh me shtëpi me Shiraj, ndërkohë që ti do të vish të jetosh të shtëpia ime. Ishin pretendimet e zotërisë që vjedhicin e parë, që unë do të vija direkte në shtëpinë e ti. Aty filluan ato zënkat e vogla, zënkat... Okej, pastaj, me kalimin e kohës, fillova të ta kuptoj që ai ishte vërtet përdorus i rregullt i alkoolit, sepse duke parë që ai gjatë gjithë kohës nuk punonte, ai gjatë gjithë kohës rrinte me shoqëri jo të mirë, se ndërkohë që shoqërin, në qoftë e ke të mirë, do të thotë që do të fusi në rrugë të mirë. Ai kishte shoqëri gjatë gjithë kohës që e përdornin alkoolin dhe këtë e shtynin akoma më shumë. Okej, vazhdoj jetë e sa kështu, për pako, unë shpin nuk e lash, shpin me Shira vazhdova të mbaja, se kisha më sakt dhe kisha si një bazën time, sepse me atë isha dy ditë mirë dhe dy ditë keshë dhe detyrimisht do shkoja të jetoja të shpia me Shira mos të rria rrugëve më sakt, sepse me atë ashtu ka qenë jetesa që nga fillimi deri në fund. Vazhdoj jetesa, oke, ka qenë gjithkohës që unë, ku vajta të jetoja të shpia këti, nuk është se bërja asë në një prezentim e familjen e vetë, oke, okay, kam njojtur nënën, kurse me të vlaj nuk është se fliste, as i vend të vlajt, as i vind të vlaj, nuk fliste, se vlajt ti ka një karakter ndryshe edhe është shumë familjar. Me motrën prapë nuk fliste, me motrën e ti, i ka ardhur një dajo në shtëpi, që i vind të gjithmonë, edhe një teze, që i vind të herajerës, dhe asë njëri tjetër nuk i shkelte në shtëpi. Me komshiet, po thuaj se më të shumë nuk fliste, sepse ishte, okej, okay, ai ka pasur gjatë gjithë kohës rrëmuja gjina atë lagje dhe normalisht që nuk mund të flasi komshiu. Mirë po si një njeri që ka pasur një fatkeqësi në jetë dhe do që të ta reguloj jetën e ta sistemoj jetën, unë kështu dhe prova. Dhe më shumë kam ecur me shpresën nëse do regulohet, edhe nëna e ti më thoshte gjithmonë, nëse do ndryshoj. Nëse po ndryshon, ti më thoshte mua po ndryshon. Se ai ka pas qenë akoma më keq, ai ikte dhe vinte mbas 3 dite, kur ka pas bashkëtesën tjetër, thoshte nëna e tij, ai ikte dhe vinte dhe mbas 3 dite në shtëpi alkoolizuar, rinte 3 ditë rrugëve. Tani ai ka ndryshuar, më thoshte nëna e tij. Vazhdoi jetesa te shtëpia e tij, bashkëtesa më sak, dhe ai vinte çdo ditë me shoqërinë në shtëpi. Ikte që në mëngjes nga shtëpia, rinte me shoqërinë rrugëve, lokaleve ku rinte. Dhe kur vinte dreka, për shembull, unë e merja në telefon, për shembull, që do, a do vish në shtëpi për të ngrënë drekën apo diçka. E më shumë ka qenë dhe ajo frika se nga ajo që vinte ditë për ditë i alkoolizuar dhe unë e merja kastila në drekë në telefon që të shkëputej nga rrethi ku ishte, mirë po no, ajo nuk ndodhte. Merja vetëm ofendime nga krau tjetër e tishte me këtë donte në tavolinë. Merja vetëm ofendime, kush e di që i bie telefonit, mos i bie telefonit, gruaja a ke jenë në shtëpi, mjafton, a ke bukë të shtëpia dhe kjo mjafton për një grua. Se kur i këmburi dhe se kur vjen, nuk i intereson. Kjo ka qënë gjithmonë fjalia e ti që mbante. Izaura, do duhet të ndalonim pa këtu duke qënë se ti po përshkruan një përshpejtim të njoje me këtë zotri, duke qënë se ju të dy vinit ka martesat të dështuar, apo jo?
Duke shpjeguar kështu për shpejtimin e njohjes tuaj bashkëtesën që kishit së bashku problematikën që në dhjetor të 2015-s, në ditëlindje kur ai vazhdimisht ju drejtonte dhe ju bënte foto dhe ishte shumë i alkolizuar, unë nuk e kuptoj të rreqja jote ndaj këtij individi. Pse duhet ishte mirë ai këmbgulli për ty? Por ti pse u afrove me këtë individ? Sepse është një lloj përgjegjësie që keni sjellë në jetë një fëmijë e cila është 2 vjeç sot. Po, ky është shumë gabim i madh, që nuk ja fal vetë, është nga fillimi. Nuk flasim për çështje gabimesh, Izaura, nuk flasim për çështje gabimesh. Flasim, fillove të ndjeje diçka për këtë njerëz, të pranoje ofendimet kur ti shkoje në shtëpinë e tij, fillove të bashkëtoje në shtëpinë e tij dhe si çdo familje që duhet hanin atë tryezën e drekës dhe të darkës, së bashku ti merri ofendimet të këtij lloji pa ardhur vajza në jetë. Çfarë të shtynte ty, Izaura, se dua të kuptoj sinqerisht botën e grave dhe vajzave që gjenden në të tilla situata. Çfarë të shtynte ty të jetoje me këtë njerëz? Aq më tepër që ti e dhunuar në mënyrë barbare nga ky njeri. Po, shumë e vërtet. Gjithkohës ka qenë ai presioni që ai ushtronte ndaj meje, okay, dhe në qoftë se ka qenë e shpesht ndarja ime me atë. Ne jemi ndarë pothuajse me ditë, me muaj, që unë kam pas shku ku jetu dhe motra. Basi unë dasha me atë uzinim në atë maksimum që zieshin, zieshim neve gjithë që e mërte dhe shlagja e gjithë. Po pse riktheheshe? Izaura, pse riktheheshe? Pse riktheheshe? Gjithmonë ai opinioni më ka mbajtur pak mrapa, biles këtë ma kanë bërë vërejtje dhe njerëzit e mi të gjithë. Kush opinion? Mund të më thuash, Izaura, kush opinioni? Opinioni se do thoshin, okej, ka pasur një martesë të dështuar dhe tani do ndahet po përsëri. Po ti ishe në fazat fillestare, ti ishe në një lidhje me zotrin. Nuk ishte finalizuar absolutisht asgjë. Ti kishe mundësi zgjedhjeje në ato momente. Të rrije siç ke ndonjur ose të largoheshë. Nuk e bëra dot të rreshjen nga zotëria, nuk e di pse as vet nuk e di. Izaura, të guxoj të pyes se ke dashur ndonjëherë këtë zotëri? Të them se e kam dashur, nuk mund të them, sepse nuk i lam kohë njëri tjetër që ta njihnim. Nuk kemi pasur kohë njëri, ai nuk e di se çka ka ndjerë, apo ndoshta ai e ka pasur të nevojshme një femër në shtëpi që ta mirëmbante, kurse unë për atë nuk është se kam dashur ndonjëherë, e vetmja arsye se nuk më dha kohë që ta njoh, se nuk ndojtëm ndonjëherë vetëm. Por ju morët një përgjegjësi shumë të madhe, përveç se nuk keni qenë dakord, a do ishit partner, a do ishit bashkëshort me njëri tjetrin, ju sollët në jetë dhe morët një përgjegjësi shumë të madhe në këtë botë, siç është ardha në jetë një fëmie. Si erdhi ky fëmijë? Midis atyre dilemave do jeni apo nuk do jeni, të një lidhje shumë komplekse. Unë për herë të parë në këtë studio po dëgjoj një lidhje shumë komplekse dhe të treguar në vetë parë nga ana jote, e kupton? Ti edhe sot kur e tregon Izaura, ti unë nuk e di se çfarë të ka shtyr drejt njohjes me këtë person. Ka shumë problematik që ti e paraqet. E vërteta është e vërtetë, e vërteta është kjo që unë po tregoj dhe asnjë gjë nuk shtoj. Pjesa tjetër që se që më ka shtyrë që ta jetoj atë jetës që unë kam bërë, as vetë nuk e kam kuptuar. Tani e kuptoj që kam bërë gabim shumë të madhë, dhe si pasoj, vuan vetëm fëmija im dhe psikologjia ime që është shumë e rënduar nga ajo jetës që unë kam bërë. Në lidhje me gratë dhe me vajzat të cilat i kam intervistuar dhe kanë qënë të dhunuara, po them që ti e Izaura, vërtet 33 vjeqe, po jo e një grua e fortë. Je në grua e fortë nga mënyra se si artikulon në studio, nga mënyra se si e ke bërë analizën e jetës tënde, se si merë përsi për gabimet që ndoshta ti ke bërë në të shkuarën, por nuk jemi këtu për gjykuar askënd. Gjithsesi, në këtë vorbull lidhje shumë komplekse, ti sollën në jetë vajzën 2-vjeçare. Përpara se dalim tek vajza, zotria kishte një fëmijë nga martesa para, apo jo një vajzë 4 vjeçë në atë kohë, më the? Pa. Që jetonte me nënën e saj, apo me zotrin? Me nënën e saj. Ai e ka pasur ndarë ku ka qenë vajza diku 1 vjeç e gjysëm. E ka pas ndarë me preteksin, si kur thot ky që nuk ishte e pastër, apo nuk, okej, nuk, diçka e tillë është puna atyre mbi të gjitha. Ndërsa ti vije nga një martesë ku kishe sjellë fëmijë në jetë? Po, unë kam djalin aktualisht 13 vjeç. Po, fëmija i madh, po. Djalin, dhe ai jeton me? Martesë me mblesëri, e kam qenë diku 18 vjeç që kur jam martuar. Po. Ka qenë martesë rregullt. Me celebrim me të gjitha. Me kë jeton djali? Izaura, me kë jeton djali? Djali juaj, 13 vjeçari, me kë jeton? Tani jeton me babin e vet. Me atë, për atë kemi rënë dakord të dy si prind. Po. Për djalin kemi rënë të dy dakord si prind kur u bën ndarja.
me gjukatën të gjitha, sepse kur jam dalë, kam vajtur në fshat, dhe në fshat ku jetoja unë nuk ishte, në atë kohë nuk ishte as shkollë, as spital, dhe as rrugë, makine, po? Dhe në qofë se do u fëmijë dhe fëmija, duhet të tonim 2 ora apo 3 ore që ta qonim deri poshtë në spital. Dhe kemi rënë dakord për të mirën e fëmijës, ndërkohë që unë do jetoja te nëna ime, te vllai im. Dhe si është marrëdhënia jote sot me djalin, marrëdhënia që ti ke me të? Shumë e mirë, djali, deri në kohën që filloj përçarja me djalin deri në kohën me këtë personin këtu, në fjalë, me vajin e vajzës. Izaura, në fakt ne nuk e kemi zbuluar vendin nga po e bëjmë këtë lidhje Skype, unë kam thënë vetëm që ti je jashtë territorit shqiptar. Megjithatë, marrëdhënia jote me personin me cilin është baba i vajzës tënde 2 vjeçë ka arritur kulmin kur, përpara sa kohësh? Që ti je larguar, u detyrove mes asaj dhune barbare, mes atyre ofendimeve, në fakt ti ke na ke sjell video pa fund, audio pa fund ku vërtetohet dhuna që ai dhe fjaluri që ai ushtron ndaj teje. Por përpara se dalim te kjo, si erdhi në jetë vajza? Me pëlqimin në të dy dhe me një planifikim. Po. Me planifikim. Të flas? Po, me planifikim ishte, po? Sepse para vajzës unë kam kryer dhe një abort, diku një mujshe, gjysh dy mujshe, me dëshirën e zotërisë nuk ka dashur fëmijë. Më ka detyruar ta hesh fëmijën dhe këtë po e deklaroj këtu. E më ka detyruar ta abortoj fëmijën. Po. Kem në atë kohë themi që undam, do të thënë siç undanim gjithmonë nga 5 ditë nga 10 ditë, që kanë qenë të shpeshta këto ndarje. Po. Dhe kam abortuar fëmijën e parë me të zotërin dhe mbas ca kohësh ai vendosi gjoja në atë të vetën, ta linte alkoolin. E kalon rreth 5 muaj alkoolin, nuk piu, dhe në atë kohë ne vendosëm që të bëjmë një fëmijë, sepse unë, okay, mendoja siç thoshte edhe nëna e tim, thoshte, okay, po të jetë një fëmijë në jetë, do përmirësohet ndoshta, okay, se është i pjekur, 45 vjeç, nuk është i vogël një burr, se quhet burr, mund ta quash djalë. Dhe gjithmonë ajo pjesa, okay, të kemi një fëmijë dhe ndoshta do lidhemi ndoshta më shumë ose do i përkushtohet më shumë familje, sepse ai nuk rrinte një ditë të vetme në shtëpi. Ai në shtëpi do rrinte një ditë vetëm kur ngelej pa lek, do rrinte në shtëpi. Sa do dilja tek çështja e parave? Ku gjente parant për të konsumuar alkool, dreka dhe darka me shoqërinë çdo ditë? Zotëria për të punuar deri në kohën, të paktën sa e kam njohur, më përpara nuk e di se çka ka bërë. Di disa fragmente që, okay, ndoshta nuk do jetë nevojshme që ta them. Ai merrte kishte dy objekte me qira. Të lëshuara me qira, dhe merte qirat e dyqaneve, do me thënë, merte diku të 900 lek të vjetra nga dyqanet, dhe gjithë që i konsumonte brënda një ave 10 dite, i konsumonte ato me shoqërin dhe për shpinë nuk mbaj mënd, në kohën që unë kam jetuar me të nuk mbaj mënd që të vinte një herë në supermarket dhe të bënte shpez 5 meditore apo një mujore, si ku e bëjnë të gjithë familjarët. Izaura, sa jetove me këtë njeri, sa periudha kohore që jetove me këtë njeri, se më duhet të dalë në një hapësirë publicitare, më thuaj vetëm si periudhë kohore që jetuat bashkë. Dikute 2 vjetë e gjysmë ka qenë gjithë lidhja nga fillimi në fund, po mund të them se çdo muaj ka pasur ndarje. Dhe prej sa kohësh ti je larguar nga Shqipëria? Prej sa kohësh je larguar nga Shqipëria? Unë nga Shqipëria jam një larguar në nëntor të 2019-ës. Okay. Një po me zotërin, nga shpia e zotëris që kam iku për herë të fundit dhe nuk jam këthyër më, jam darë në gusht të 2018-ës. Mirë, ne do flasim për të gjitha këto hapsirat kohore për cilat folëm, 2 vjetë e gjysëm intensivisht ke jetuar, erdhin në jetë vajza e cila sot është 2 vjetë, pse është mbajtur peng, largimi juaj në gusht të 2018-ës dhe përfundimisht largimi juaj nga Shqipëria në nëntor të 2019-ës. Faleminderit Izaura, do rikthehem pas pak tek ty, por do ndjekim një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi më njëherë në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Miqtë e mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë mbas hapësirës publicitare, lidhemi më njëherë me Izaurën. Izaura, më dëgjon? Po. Atëherë, ti arritë të bashkëtoje me këtë njeri apo bërë edhe celebrim në gjatë këtyre kohëve që ke qëndruar me të? Jo, vetëm bashkëtesë kemi bërë celebrim, nuk ka qenë dakord zotëria, të bënte se nuk e di pse. Nuk e di si u përjetua ardhja në jetë e vajzës tuaj, si u përjetua nga të dyja palët, nga ju që e dëshironit, por edhe nga ana e bashkëtuesit tënd.
Atëherë, pjesa e lindjes së vajzës ka qenë gjithmonë, ka qenë gjithkohës një shtazoni stres, nuk e di se si është ai fëmijë akoma i shëndetshëm me atë stres e me atë dhunë psikologjike, dhunë çdo nga gjërat më të këqija të atij personit. Falni. Dhe pjesa, okay, kur ngela shtazane, ishte la alkoolin dhe 3 muaj në shtazane ai filloi alkoolin po përsëri dhe vazhdoi shumë më keq nga ç'ishte më përpara. Dhe i lutesha Zotit vetëm pjesën që kur të lindja, ditën që të lindja, lutesha Zotit që ai të ishte i papirë, që të paktën të më çonte në spital. Po. Dhe shyqyr Zotit ajo natë figuroi ashtu sepse ai ishte dhe i sëmur nga veshkat. Po. Edhe shyqyr Zotit atë natë i dhimi shumë veshkat edhe ka ardhur në shtëpi në orën 7 të darkës. Po. Sepse lajmërova unë që nuk kam mirë. Edhe ka ardhur dhe shyqyr Zotit atë natë ka qenë i papirë. Dhe ka ardhur shtrirë, ka fletur shumë dhe në momentin e fundit që unë i thashë të lutem çohu t'ikim në spital, basi kisha bërë ato të gjitha të mia, dhe kem ikur në spital, kam ardhur motrën. Dhe kem ikur në orën 11:30 të natës që kam lindur vajzën, në 11:30. Zotria ka ndetur shumë pak në spital brenda se nuk gjoja nuk rrinte dot, nuk duronte dot ambientin, okay. Biles, ka qenë dhe kjo pjesa që me zidonte të bënte edhe pagesat e nevojshme që duhet të bëheshin, te fëmija, te doktorit, te të gjitha. Ne ise kam bëjtur 2 ditë në spital, kam dalë nga spital, kam vajtur në shtëpi. Ka qenë gjatë gjithë kohës ajo pjesa dhe mos më keq e alkoolit e të gjithave, deri sa në moment që ishte vajza diku 5 muajshe. Po. Ku ishte edhe debati joni fundit në atë shtëpi, ose prezenca ime e fundit në atë shtëpi. Po. Ku ka ardhur në një ditë mbas ditë ka ardhur shumë i alkolizuar dhe ka bër gestin që nuk duhet ta bënte asnjëri, mbi të gjitha ai e bënte përheshme, po atëherë okay, tash është një fëmijë, ai fëmia në atë moshë dëgjon edhe shikon. Po. Dhe është i dëmshëm për psikologjikën e një fëmije. Po, çfarë ka bërë? Ai bërtiste për jashtë. Po. Me të madhe, që gjë ka dëgjuar i gjithë lagja dhe ka ndalë në rrugë duke menduar se kush dish. Gjë që kanë deklaruar vetë komshin, po. Këtë gjë, dhe me nduam kush dish. Qëfar po bëndë i Zaura? Pse duhet me ndonin? Me lafe të pista. Kuptova. Kundrejt vajzës, qëfar ka bërë? A i, në moment që unë e kisha vajzën në kra dhe dola në koridor, a i më mori robat gjërat e mija, që unë kisha të shpia ti dhe po. Më batanijet e gjërat, i kanë zjerë për jashta. Po. Si kur bëndë e gjithmonë, se këte e bëndë e gjithmonë kur binte. Po. E kthen të gjithë shtëpinë përmbysh, ka thyer komodinën e dhomës gjumit. Po. Sirtarët. Më ka çulluar, ka marrë dhe vajzën e ka tërhequr në krahu im, duke thënë që vajzën do ta mbaj unë dhe ti dil për jashtë, ndërkohë unë nuk e lëshova vajzën normal dhe ai e trishte në një krah dhe unë e trisha në krah tjetër. Pastaj ndërkohë që nuk e lëshova nga krahu, ai filloi duke bërtitur atë bërtitjen e parë e madhe të tij përpara fytyrës. Dhe gjesti vajzës që ka bërë, që ishte gati 5 muaj, që ka bërë që vetëm ka bërtitur fëmija si kur si ishte një i madhë që futet mi dy të riturve për të ndarë sherin, ka bërtitur fëmija me një të bërtitur dhe ka ngritur dorën kundrejt babajt. Kjo është fragment që s'do të harroj deri sa të vdes. Po. Dhe nga i moment unë kam ikur nga jo shtëpi, a i vetë i ka ngarkuar gjërat e mija në një makinë. Izaura, me vajzën apo pa vajzën? Unë e di që ke shumë detaje dhe mënyra se si e rëfen thash, do t'a pyes edhe psikologën pak më vonë, duke që je një grua e fortë. Megjithatë, flasim për dhunë jo vetëm psikologjike, jo vetëm ajo përbuzje, jo vetëm përdorimi një fjalori jo të përshtatshëm, alkoolizimi. Atëherë, ka pasur dhunë fizike ndaj teje? Po, ka pasur. Ka pasur edhe dhunë fizike. Pse se ke denoncuar në polici dhunën fizike? Ka pasur gjë që edhe me të nxira në fytyrë, po ai gjë që ka qenë ajo preteksti në të nesmen që nuk mbaj mend? Po. Të nesme nuk pendon të gjoja dhe kërkon të falje. Ti e ke denoncuar, Izaura, e ke denoncuar apo jo? E ke denoncuar, Izaur, dhunën që ka ushtruar fizike ndaj te? Asnjëherë. Atë natë, kur vajza ishte 5 muajshë. Po? Sepse ai në qofë se do merte vesh
bluzat blu, ai do bënte akoma më keq. Mirë, Izaura, duke qenë se ne edhe të këshilluam që është e limituar koha, më duhet të ndërhy sepse ti ke një histori të zgjatur në shumë emisione, jo vetëm në një, por mua më intereson të momenti i fundit dhe ajo çfarë pretendon ti në lidhje me vajzën, por edhe me jetën tënde. Atëherë, e rëndësishme sot për momentin është jeta jote. Dhe unë të thash që ka nisur puna e stafit të emisionit Me Zemër të Hapur dhe këto do ta vërtetoj pse. Jo vetëm ky zotëri është nisur drejteje duke të kërcënuar me jetë, e kupton, por është nisur edhe dikush tjetër drejteje për të të mbrojtur ty dhe jetën tënde. Përpara se dalim këtu, do doja të dija, atë natë që ti ke ikur nga shtëpia ose më mirë je përzën nga shtëpia e bashkëjetuesit, e ke marr vajzën tënde? Po, e kam marr vajzën. Atëherë, pse sot lind pyetja të gjithë atyre që po na ndjekin, por dhe neve në studio, vajza 2 vjeç është me babain, pse? Po, vajza nga 30 tetori 2019 është me babain. Që deri në atë kohë, do më dhënë, jemi ndarë në gusht të 2018 dhe deri në tetor të 2019 vajza ka jetuar me mua. Po. Dhe vetë me mua, po. Kemi qënë në shpi me Shira, po. Në ishberisht të Tiranës, po. Dhe nuk pranova asnjëherë të kthesha me të. Dhe tani lind pyetja. Në prill të 2019-s, unë zotërisht fillova duke i kërkuar prokurën. Po. Sepse dhe aty ndjehesha e kërcënuar nga zotëria se ai pinte, vinte tek porta, unë jetoja në një ambient në një shtëpi dykaçe, po. Private, poshtë kishin të zotë të shtëpisë dy pleqsh dhe lart isha unë me vajzën. Dhe ai vinte dhe bërtiste. Pse nuk denonconi ju ose fqinjët tuaj, Izaura? Se këtë nuk arrit të kuptoj. Mos denoncimin e këtyre fakteve që ti jep në studio. Sepse ai në atë kohë mund të jepte çdo gjë për të dalë nga nuk e ka deklaruar ai që edhe nëse futet në burg do dali shumë shpejt dhe do më vriste pastaj, sikur ka thënë vetë. Pra, ai shumë të kishte hyrë frika në palë, sa ti pretendoje që po të denoncoje, ti rezikoje seriozisht jetën tënde. Dhe mundohesh të menaxhoje kërcënimet e tij. Mirë. Gjithë familja më saktë. Mirë, atëherë të lutem Izaura, do doja të dija edhe diçka tjetër. Si përfundoi në tetor të 2019-s vajza tek babai dhe që nga ai moment ti nuk e ke parë më vajzën? Pse? Zotëria nuk më dha prokurën asnjëherë dhe vetëm kjo është. Unë gjithmonë i thosha se doja të ikja me vllajin, se ishte në prill, donte të ikte vllajin në Gjermani me familjen e vet, edhe unë doja të ikja dhe vllajin kisha si mbështetje. Dhe zotëria më thoshte gjithmonë nuk ta jap, nuk ta jap. Okej, dhe nuk ma dha në fund fare. Po. Ndodhi në 15 tetor, po. Zotëria ma dha prokurën. Po. 15 tetor. Po. Dhe mbas 2 ditë ma anulloi përsëri. Si ta anulloi? Në noteri, shkoj te noteria ku e bëri prokurën, mbas 2 ditë shkoj edhe anulloj dhe mua më ka marrë në telefon noteria po? Dhe më ka thënë zotëria e ka anulluar prokurën dhe ti nuk e të drejtë të dalësh jashtë kufive. Edhe unë pyetja ime ka qenë direkte që kam thënë pse ka të drejtë dikush që lëshon prokurën ka të drejtë anulloj, po më ka thënë dhe kaq. Pastaj ka qenë gjatë gjithë kohës pjesa që unë kam dashur prokurën sepse unë në 15 shtator të 2019-s po? Nisa një lidhje tjetër, me mblesiri dhe kjo si të tjerat. Po? Mi po, zotëria jeton të jashtë, unë jetoja në Shqipëri, nuk ishim takuar. Dhe vendosa që okej, një mundësi dhe që të iki jashtë Shqipërisë dhe për të mirë në vajzë dhe për të mirën time dhe këshu fillojmë dhe një jetë e re. Izaura, thash edhe një herë, të lutem duhet përqendrohemi dhe të jemi më të përmbledhur në detajet që ti jep. Pra, ti fillove një bashkëtesë tjetër, ndërkohë dhe ky zotri ka filluar një bashkëtesë tjetër. Por çështja e gjithë problemit është, pse ti sot rrezikohesh me jetë? Pse ti sot nuk e ke vajzën tënde 2 vjeçare dhe ju thoni që ke një frikë kaq të madhe për vajzën 2 vjeçare, sa ai përdor një gjuhë ndaj vajzës shumë të papranueshme. Thash, ne kemi video, kemi prova, kemi audio, kemi fakte konkrete, ju keni dërguar foto, por unë nuk di të them a janë të vërteta ato foto apo jo, ku dora e vajzës 2 vjeçare duket që është e djegur nga ana e babait, pretendoni ju që është e djegur nga ana e tij. Ne kemi video ku ka qenë dita e fundit
kur kemi kur nga shtëpia e tij ka qenë goca diku 5 muaj dhe është djegur me cigare te gishti i madh. Po un prandaj edhe të pyeta se të gjitha këto detaje i di, detajet të cilat ti Izaura në fakt nuk po më jep në këtë transmetim të drejtë për drejtë dhe duhet të ndërhyj un. Prandaj të lutem përqendrohu jo në fakte për zbukuruar atë që po më thua në studion e emisionit me zemër të hapur, po për fakte konkrete. Po të pyes për të disa të neri Izaura, pse vajza ka mbetur tek babai? Të lutem. Për ta dëgjuar, po. Vetëm prokura. Mos lejemi që të ma japi vajzën me vete, dhe po, unë si, kam thënë, si, ose si, më jep prokurën, po? Ose hajde mbaje ti vajzën, i kam thënë unë, me gojën ti me këtë fjalë. Po. Dhe zytëria më ka thënë, më ka bërë be vajzën, më ka thënë do ta jap nesër dhe nuk më dha, dhe unë e mora vajtat e nëna e vet. Unë vetë ja kam dorëzuar vajzën, e pranoj këtë gabim, po kam qenë shumë e rënduar psikologjikisht, sepse zotëria gjithmonë atë të vetën dhe kam vajtur te shtëpia e nënës atij, ku jeton me të vllajnë aty, nëna aty, po në një lagje. Dhe i kam thënë nënës ti që urdhoni vajzën, vajzën e kemi të bërbashkë, në rregull. Po i thuaj djalit tën të më lejoj që vajzën ta marr me vete, sepse unë do iki të jetoj jashtë. Dhe vajzën e dua ta mbaj me vete. Dhe më ka thënë, nuk kemi çfarë të bëjmë ne vet djalit, dhe ti e di shumë mirë, ai nuk dëgjon asnjëri, më ka thënë nëna aty. Dhe unë atë moment e kam lënë vajzën nënës aty, te shtëpia e nënës, edhe një çantë të vogël me disa gjëra të vogla personale të vajzës, dhe i kam thënë kur të vendosni që të më japi djali juaj prokurën, të ma sjell vajzën bashkë me prokurën. Dhe kam ikur me taksi, në moment më ka marrë vllai i tij, më ka thënë pse e bëre këtë gjë, se te vllai i tij e lash dhe te nënën e tij. Pastaj më ka marrë zotëria duke më thënë që ktheu dhe merre vajzën aty ku e ke lënë, se ndryshe ti nuk do jetosh më. Mirë, Izaura, për ta balancuar pak sepse po akuzojmë një person, thash edhe një herë, nëse nuk do kisha provat edhe faktet që ju keni dërguar audio, video, SMS, fjalorin e përdorur nga ana e zotërisë, absolutisht jo se do të mohoje drejta, por nuk do përshpejtonim që jeta aty ku thua ti, në shtetin ku ti jeton, të ndihesh e kërcënuar sepse të ka ardhur dhe një bilet e prerë nga zotëria, i cili të ka kërcënuar që do të vi atje dhe pastaj se çfarë do ndodhi atje ku je ti, nuk marrim përsipër absolutisht asgjë për të thënë stop kësaj gjëje. Kemi nisur edhe një tjetër person i cili do të marri në mbrojtje. Jemi shpërqendruar në fakt Izaur dhe nuk po më jep provat dhe faktet që në të vërtetë ke folur paraprakisht me stafin e emisionit me zemër të hapur, por po akuzojmë një person. Një person i cili ka kohë që kujdeset për vajzën e tij, por edhe për vajzën tënde. Ai është ish bashkëtuesi, të cilin e kam në lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Alo, përshëndetje. Atëherë ju lutem regjia. Sapo e mora konfirmimin që zotrien e kam në lidhje. Alo. Alo, përshëndetje zotri. Po, përshëndetje zoj. Jemi në studion e emisionit me zemër të hapur, unë jam Evisa Meti, drejtuesja e këti emisioni, dhe në një lidhje Skype të drejt për drejt, jashtë teritorit shqiptar, kam Izaurën, bashkëtuese në tënde, nënën e vajzës 2 vjeçare. Po, normalisht, ajo në që se të ka po ke emisioni. Po. Nuk e di se si më kanë pakën cika për gjërat e tjera. Po. Një gjë, aja ka qenë një nënë mrekullueshme ke shtëpia ku kemi qenë bashkë, të bashkëtuar njëri me tjetrin. Po. E, më kupton drejt. Një ditë e bukur i ka shkret me në kok dhe ka ikur la fëmin dhe bashkëshortin dhe ka ikur qytetit për një jetë më të bukur, se ka gjetë një në Facebook. Po. Me bëri një mashtrim në përmjet në përmjet një lafeve të bukur dhe në përmjet që, si ku me thonë, në mirë kuptimit tim, ta du me ikë me vlajnë që një shoqi që një shoqi dhe unë, shoqi asaj, më gjallë të kuptohet. Pa? Dhe ka ikë e shtetit. Në moment që unë i bo në prokurën me dalë e shtetit me shku për 10 dit, apo i 10 dit, ja bo në prokurën letjet e ploti, sa shumë si që përmanë pasaporta. Pa? Dhe që të gjëmë rejullë, sa pëse po qanë, po po qaj të që fine dhe dhe shë makinë va të jetë shkua tjetër, va që me të botë, shë një gjënë që gjithë se fine a fine. Një vë pa mi të regua gjithë gjërët, një kërë ka ishë anis nga Shqipëria. Një kërë me menën e vetë, nuk e disë që ka pasë e se ka njofë të këtë tjetër pakën që i ka, për pa unë ta, ne kemi, nuk kemi në fjallë, si ku me thonë, celibrinjoni me tjetën, për kemi që quhet bashkëtesë, si më ta quhesh në dinë. Po, bashkëtesë, bashkëtesë quhet, po. Bravo, kemi një fëmijë mes, fëmija ka mbiemrin tim. E kemi menuar mirë kur e kemi bërë fëmin. Po.
Dhe kemi bërë një betim njëni me tjetërin, pa betimin aja ka qua, atje ku e ka qua. Po? Nga ana ime, nga arsyeja ime, ka kërkoj një përkurë me shku, dyre kishoqe me vlajnë e vetë, dhe kishë dhe vlajnë tjetër me një ishëm. Prokurën për qëfar e donëte, zotri? Prokurën e donëte që të shkonte me gjithë vajzë? Po me gjithë vajzën, pa me shku kishoqe, mi zhele më dhe që të shkojte me gjithë vlajnë, me shku atje dhe më u këthy. Po ndërkohë, sepse zonja pak për para se ju t'ju telefononim, deklaroj që është bërë kjo prokurë, që të ikte bashkë me vajzën, dhe brënda pak kohësht ti e ke anulluar prokurën, është e vërtet kjo që? Po se me doli mas 2 orësh, kishen të gjenë Facebook, i dashonim dhe shpirtim dhe vurim. Okej, mirë, edhe ju keni filluar një jetër e pa zonjën, apo jo? Ata nuk e di njeri. Ata nuk e di njeri, mirë. Zonja të ka akuzuar po? Më falë pashë. Si, po, unë e më gjova pak e zonë në nësë, ashtë një gjështë. Dhe gjo, dishtë është puna, ne kemi një shtetë në duke, se unë jetojmë Shqipërinë, unë jam Shqiptarë. Po. Atere, kemi një kushtetutë, kemi një gjukatë, një përgëri, një mëse tashë. Po. Një atë ditë që ajo kalonë, abandonu fëmijën dhe e kalonë, ku e kalon e dilemë që ku e kalon, pak rëndë që i ka, nuk du t'i këtyre të lasheve. Ku e kalon, zotri, na e thoni, se ka akuzat të tira më të rënda për ju, o? Në pali që kanë. Po? Ti, jes, në gjela jetë ka bërë një kërkesë, ju e më kupto, dhe unë jam Artin Shaushi, më kupto? Po mi pra, ku e kalon, të jemi, ndoshta ju jeni viktima e vërtet e kësa historie, nuk është zonja. Në moment ku e kalon e jo kom po një patit dhe jo kam mori 129 në telefon, kluhëm, i kam thonë, ku pa e lenë fëmin, se me mori mamaja ime në telefon. Mirë, ka pasur dhumë fizike dhe dhumë psikologike nga ju ushtruar për kundrejt i zaurës? E kam incizu dhe unë zonjën e mërvesh, për mua është non fëmije i herë që bilës, i thash që kundrejt dhe... Dhejtë për zhejtë i po t'ingjizohet, të kam prek në jenë një fje flogu, edhe një fje flogu së kam prek një gjelë me dorë, absolutisht që jo. Okej, mund të na i nisni, të lutem, mund të na i nisni këto përgjime, sepse ju përgjokin një njëri tjetërin, dhe nuk jeni familje e parë që përgjoni nuk e di se kë. E kupton, pak të studio e emisionit ton ka të reguar dhe ka dëshmuar këtë. Ne nuk e dim, jetojmë brënda një familje duke përgjuar njëri tjetrin. Se ku përshkojmë familje shqiptare nuk e kuptojmë. Jo, me përgjuar, jo, i thash një gjo, po t'in që i thoi, thash lukëm, se nërsa përgjim, ma pak rëntika, mu t'a përdojë shqituështi, se unë nuk e di, nuk i njofë ligje të mëmë që i shqut me njofë. Po. Unë jam, ishe kërë familjari i kësaj familje. Ne, të dy bashkë me i zarën, kërëjum një familje të re. Dhe me numër me kriju me ndjerë një gjithka në jetë. Kemi asysh, do të tematike që më gjënë në televizora për allinje pakërësika, kemi bërë analizët dhe dy palit, gjënë me kriju me bërë një fëmi që mësë njëri në akson për në i gjithka, më këpëton? Zotri, e keni dhunuar ndo njëherë i zaurën? Një gjë, këte mund të kërkoj kush dhe, për nuk ka si loj gjë e se di gjithë mileti këtu, unë jetoj për balë të pëqarë të pludëm. Ju thoni që nuk e keni dhunuar asë njëherë? Absolutisht që jo, dhe një fje flogu për të fërë, më dhe, se kam një që dhume. Fjallor, i cili ka qënë diskriminues, ofendues, dhunë psikologike, sepse nuk është vetëm dhuna fizike, është edhe ajo psikologike, keni përdorë në njëherë? Po, dhe, më dhe, shurë, atisë është problemi është, më nuk e di pëse e ka qukin njërë të hapër, po di me të në vetëm kaqë. Që ajo ka inë alargu nga shpia në moment që ajo ka koqë lidhë me të, që ka qenë lidhë me të burin, me të botin që ka në pakën që ka, i shko pjeta marë. Po? Ajo ka jetën e vetë. Por do të kishte një diçka të vogël unë drejt asaj me mua personalisht si babai, ose si prindi, ose si ku me thonë shtylla shtëpisë. Atërë, unë në këto momente të lutëm, zotëri, se duhet me në gjuar koha televizive të lutëm. Aja më të edhe bukur fort. Zotëri, nuk më bënë me bashkjetu më me ty. Mirë, kjo do ishte rruga e dur dhe unë jam absolutisht dakord me juve. Edhe të menoshim për fëmin, për fëmina. Okej, zonja pretendonë që vajzat të vjeqare të bajt për nga na jua, ju e keni kërcënuar dhe keni prerë një bilet për të thuar jashtë aty kur. Zonja ajo pretendonë se atje ku është i kërcënohet jeta nga juve, do doja të ndishtim të lutem për të dyja palet për të treguar unë transparente, edhe me publikun. Duhet jemi ndershme me publikun dhe me të ftuarit në këtë studio. Në qofë se ju nuk jeni të ndershme me njëri tjetrin,
nuk kam çfarë t'ju bëj, as unë se gazetare, por as studio e emisionit me zemër të hapur. Unë nuk e di. Lutem, pyet edhe zotërin. Po çfarë nuk e lejon, nuk e lejon nënën që ta marr fëmijën. Atëherë do ta pyesim, jo, Izaura. Mënyra se si e larguar dhe si e shpjegon zotëria ka specialistën studion e emisionit me zemër të hapur. A është kjo mënyra korrekte që ju e keni lënë vajzën apo jo, Izaura, vetëm pas pak. Vetëm të lutem zotëri, që ju keni përdorur tone fyese ndaj zonjës, un kam një audio, të cilën duhet ta nxjerr në këtë momente. Por edhe ju të jeni pak bashkëpunues me stafin e emisionit ton dhe të dërgoni dhe ju audiot që ju keni. Atëre, ndjekim audion dhe menjëherë mbas audio të regjia, ndjekim një hapësirë të shkurtër publicitare. Pa? Po ti e lejë, se ti e patëm dorë, dhe e lejë dhe e praktisë e mirë, me gjithë dhe nuk ka lejë. Fëmijën, të lutem, fëmijën mandalove ti me prokurën të dhe me një firëm, mandalove ti fëmijën kita merja me vete, okej? Okay? Se fëmijën unë e bëra një vjeqe gjyshë me vetë me aty, edhe nuk e lashte këti as kur ishte 5 muqë dhe as kur ishte 10. E me shkuti, e kur deshe me shkuti kur deshe prokurën, të i pak. Unë do shkoj ku të më dojë qefi mua, se nuk i marr leje as babës tim që ka vdekur ka 20 vjet, okej? Okay? Dhe unë jetën do ta bëj jetën e kam jetën time, si kur keti jetën tënde dhe nuk e pse të më marrësh leje mua. Dhe ti mua në jetën time nuk më pengon dot, o zotëri, ndërkohë që ti nuk ishe i Zotit të mbaje gruan tënde dhe fëmijën tënd nuk ta ka fajin asnjë. Ndërkohë që ti i ndar me mua automatikisht, ti nuk më jep dot urdhra mua se ku do jetoj unë. Po ti mund të jetosh ku dush, po ti mund të thosh mua shpejmisht, burnisht, me dorë në zemër, urdhë se du me hikë se nuk kam qepe ritmo me dy, pse ike si O zotëri, unë kisha një vit e gjysmë që jetoja me qira dhe ti jetoje në shpinë tënde dhe unë do të marrë leje ty. Kushta pagu të qirat, kushta pagu të qirat? Ke paguar për fëmijën tënd, more, se unë po rrisja fëmijën, unë po rrisja fëmijën. Gjabak, gjo. Iki të ofenduare dhe thashtë do t'i kthejmë brapsh. Edhe herë, kushta pagu të qirat, ne e këshim lëme me mirë. Iki ofendime, iki ofendime që do t'i kthejmë brapsh edhe zdo të vim mirë. Mandalove ti dhe tani të lutem. Po si ke vit të gjys, kushta për kushtin. Çfarë do nga un kur mua më shanë më ofendon dhe më gomarish? Pse nuk më lë të qet mua, po ngele vetëm me presione gam, vetëm presione. Ça kërkon me presionet? Ku do të vesh me presionet? Me të sharat, ku kërkon të përfundosh? Gjapak. Un nuk jam të bëj presion, se s'kam bëj presion kur ke hikti. Kur ke hikti, pri shpije. Bile s'na ke thë zemrën mua dhe ke lemonit tatë, edhe timit. Por që ke i për shpia tjerë që ta nuk e marrë vështë? Se që kisha një pianec në shpi, një dhunus e një psikopat në shpi. Okej, gjë që harriti fëmija, 5 muajsh, kur ti bërtisje me të madhe, edhe u trëmë fëmija dhe ta ka ngritur dorën, e mbanë mënd fragmentin, po ku të mbash mënd ti? Ore, i ke ti që su me qitha dhe ti. O e në qizo që të duash ti, në qizo se nuk më intereson fare që a në qizon ti. Do të vitë vrasë me dur të mjetë. Ti do më vrasësh mua. Miqtë e mirë, mbas hapësirës publicitare, jemi drejt për së drejti në studion e emisionit me zemër të hapur. Atëherë edhe një herë, Izaura, kemi dëgjuar këtë audio. Por që edhe zotria ti e dëgjove në lidhje telefonike ka edhe ai faktet audio të tia, unë shpresoj të bashkëpunojmë dhe dua të jemi transparente me këtë zotri. Gjithsesi, kishte shumë pip, ka hyrë kjo audio që ju na keni servirur dhe jo vetëm, se na keni servirur në fakt edhe video, por që për transparencë me teleshikuesin, është vajza 2 vjeçare dhe nuk mund t'i transmetojmë dot, sepse është një gjuhë e përdorur, ku një baba të flasi me atë gjuhë, me vajzën 2 vjeçare nuk di se ç'të të them. Megjithatë, ju jeni dy prindër, që me sa kuptoj, nuk, edhe pse keni fëmijë nga martesat e para, nuk e pas keni kuptuar asnjëherë rolin e prindërimit dhe për këtë më vjen keq. Gjithsesi, në atë audio që ne prezantuam, Izaura ti kërcënohesh në fakt, dhe kjo është e vërtet. Gjithsesi, nuk e di në qoftë se regjia e ka mbulim biletën ku zotria ka pretenduar që do udhtoj drejt vendit ku është Izaura, dhe unë duhet të jem transparente. Ditë mbasi më është bërë ky presioni që do vitet të vras me duart e mia. Po, edhe publiku e ka dëgjuar shumë pip në montazhin dhe dua ta falenderoj dhe montazhierin në fakt, sepse është një përdor një fjalor tepër banal. Ndërkohë, më jepni pak biletën, ju lutem, për të kuptuar që zotria ka shumë të vërtetë atë kërcënim ndaj Zaurës.
Atëre, nuk është bileta në këto momente. Lutem bëni gati biletën. Atëre, të lutem, bileta duhet kishte kaluar në montazh, e dua në këto momente biletën, ndërkohë që të më jepni një konfirmim në qoftë se zotria është në këtë lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Atëre, zotri, më dëgjon? Jo, nuk kam se me të një se të të mlemrojsh për para, po që se të të më kalosh e mision këshu, se nuk je vjedhur asit, po je live më duket, apo jo? Atëre, le të sjarohet si që duhet zotria. Atëre, lajmërohet nga stafi zotria. Ju lutem, para përgatitet çdo lloj telefonate që hyn në këtë studio. Megjithatë, nuk e di, do ta filloj bashkëbisedimin me të ftuarit e mi. Ndoshta ky emision do kërkojë më tepër puntata, avokat po. Po patjetër, patjetër. Si e la fëmijën? Kush e la fëmijën? Na i shpjegoj ku e la fëmijën. Si e mori fëmijën ai? I Zaura ja akuzuar në këtë studio. Si ndodhi kjo? Këtë vetëm na thuaj. Zotria që ti e ke lënë fëmijën, ai nuk e përmendi në këtë studio, por ka njoftuar me njërin 129. Atëherë kemi pak transparente, ku e ke lënë fëmijën? Fëmijën e kam lënë me arsye sepse ai vazhdonte gjatë gjithë kohës. Po lëre arsye të djalë, ku i Zaura, ku i Zaura? Na thuaj momentin. Të lutem. Po momentin. Ti do jetosh këtu se dua unë. Jeto me fëmijën, puno, bëj çfarë të duash, unë do t'i jap pensionin mujor të fëmijës dhe ti do jetosh këtu. Kur ta tha këtë fjalë? Ka qenë gjatë gjithë kohës kjo pjesë. Lere kohën gjatë gjithë kohës, momenti që u dorëzua fëmia, momenti... Zonjë, jo një minutë, të lutem, vetëm një minutë, qetësohu pak. Na thuaj vetëm momentin kur u ndave përfundimisht me fëmijën që i ke ti, edhe e le fëmijën dhe ku në cilë vend? Çfarë bisede u bë atë në atë çastë? Si? Unë e kam çuar vetë vajzën dhe gjyshja dhe te xhaxhai i vajzës. Duke i thënë, sepse xhaxhai, okay, pra, paja ti është më i përgjegjshme. E çove tek nëna, e çove tek nëna e këtij bashkëjetuesit, fëmijën ti. Po, te nëna po, dhe te vajti, po, duke i thënë që mbushini mendjen, sepse unë nuk harrit atë ja mbushja mendjen. Mbushini mendjen ju lutem, të më japni prokurën që unë të marr vajzën dhe të ikit të jetoj jetën time atje ku unë do ta nisja. Po, e qartë, e kuptua. Në rregull. Do të shoh informacionin e duhur që prokurën në momentin që të refuzohet. Atëherë, Izaura, je këtu për të. Atëherë, Izaura, të lutem, duhet të mësosh që edhe dëgjohet ndonjëherë. E kupton? Sapo ndërhyri opinionisti që është avokati Klodia Reçi. Vazhdimisht kemi thënë kur mohohet prokura nga ana e njërit prind, ka dhe gjykat dhe ndërhyri Klodi në fakt dhe tha që ka pasur dhe gjykat. Okay, kur ti mund t'i drejtohesh. Jo, unë nuk kam pasur mundësira që unë t'i drejtohem gjykatës që ta zgjidhja në atë lloj mënyre, sepse unë jetoja vetëm me pensionin. Po atëherë si kërkon ti ti? Izaura, si kërkon ti ti ta zgjidhësh situatën me vetë gjyqësi ose duke e dërguar vajzën tek familja e babait të saj dhe më pas e kërkon përsëri vajzën se nuk po arrim të kuptojmë. Ti ana shkalon të gjitha institucionet dhe sot kërkon ndihmë publike dhe sot ty të kërcënohet jeta e dashur. Po dhe i tjetër, biletën kush ja dërgoj? Biletën, kush ja dërgoj? Biletën e ka presh zotria për të shkuar tek... Kush ja dha kësaj zonjës? Kush ja qoj? Ja ka qoj zotria ja ka dërguar, po, se zonja ma ka dhënë mua biletën e zotris. Kush ja dërgoj? Atër, bileta që zotria do uthtoj drejt vëndit ku ti je, me qëfar të ardhur, pyet avokati? Si të erdhi? Me messenger. Me messenger. Ta ka fotografuar, ta dërgoj, ja? Po, e ka bërë fotografi. E çfarë thot aty kur çfarë datë thot bileta që do vi? Çfarë datë mba? Çfarë datë thot do vi? Mirë, nuk mund ta themi datë, lutem. Vetëm ai jep afatin kohë, Izaura, pa ma thën datën e saktë, për para sa ditësh ka mbritur tek ty bileta, vetëm mos ma thuaj të lutem datën. Sepse na duhet për ti. Ka një javë që të shdërguar, nga ky moment që ne po flasim. Po, diçka një javë. Mirë, do t'ju vi bileta shumë shpejt edhe në WhatsApp-et tuaja për ta kuptuar, sepse nuk është bërë gati me sa duket në dhoma tona të montazhit. Unë kam thënë këto porosi që bileta duhet të jetë mbuluar, destinacioni, emri i zotrisë, gjithsesi është bërë gati telefonata me zotrinë, se duhet të mësojmë nga specialistët në këtë studio. Ishte pak naqur për mënyrën se si ka hyrë. Në transmetim zotria, e kam zotrinë, është sjaruar. Atëherë nuk është sjaruar zotria, ju lutem shumë shpejt të sjarohet zotria, sepse ka të drejtat edhe ky zotri, ka dhe ai audio të cilat duhet bashkëpunoj me stafin e emisionit me zemër të hapur. Ndërkohë, bëhet gati bileta, bëhet gati zotria, sepse jam në minutat e fundit pak më shpejt të rritëm nga stafi për të kaluar tek Aurela. Aurela,
Në fakt, tu, ne jemi të gjithë të çorientuar. E rëndësishme është që jo vetëm zotëria ka dërguar një bilet ku kërcënohet jeta e kësaj zonje aty ku ndodhet, nuk po e tregoj vendodhjen se ku është, por njëkohësisht ka udhëtuar edhe një person i cili po bashkëpunon me stafin e emisionit tonë për ta marrë në mbrojtje Izaurën atje ku ajo ndodhet. Përpara se të lidhem me këtë zotëri, unë nuk kam kuptuar shumë, edhe pse kisha dëgjuar një rëmpal dhe duhet dëgjoja edhe palën tjetër, me sa duket ky emision do zhvillohet në shumë puntata, por gjithsesi nga ajo çfarë ke kuptuar nga Izaura dhe nga zotëria? Jemi përballë një përgjegjësie, por kemi në mes një fëmijë 2 vjeçar. Evis, në fakt nga çfarë Izaura na ka prezantuar sot në këtë studio, unë realisht më duhet të them që jam pak e shokuar për mënyrën se si femrat marrin vendime kaq shpejt, të nxituara, të pamenduara mirë, të pakonsultuara me personat të cilët deri në atë moment të jetës kanë dhe ata të drejtat e tyre, ndoshta për ta iluminuar vajzën, siç mund të ishte vllai, siç mund të ishin prindrit, për të rënë në një dakordsi për një zgjedhje të mirë të përbashkët, sepse martesa nuk është një moment, është një jetë shumë e gjatë, e cila përshkruhet nga vuajtje, sakrifica, nga ato momentet e lumtura, por që t'i arrish ato momentet e lumtura duhet të sakrifikosh shumë, si nga ana e Izaurës, por edhe ish bashkëshortit të saj. Është një luftë, do ta quaja unë, për mbijetesë, në sensin që të gjithë përpiqemi të bëjmë më të mirën e mundshme. Në fakt, unë do doja të kundërshtoja pak, sepse ju thatë pak më parë që Izaura është një vajzë e fortë, ndërsa unë sot dua të tregoj që vajzat e forta nuk janë si Izaura, sepse vajzat e forta din t'i marrin vendimet shumë shpejt, din të reagojnë në kohë kur martesa nuk është funksionale për të, ndërsa Izaura na ka treguar sot që ka qenë një vajzë e dobët, që nuk ka arritur dot të marrë vendime autonome nga ana e saj dhe ka qenë në varësi të ish bashkëshortit të saj, sepse ndoshta faktori ekonomik, aspektet sociale, aspektet kulturore i referohet gjithmonë parajgjykimit nga vendi ku ajo ka ardhur, dhe e kanë bërë pikërisht këta faktor që ajo të jetë nënshtruar përballë bashkëshortit të saj. Shikon, ne duhet të themi që realisht sot Shqipëria është në momentet më të vështira të aspektit familjar, kur flitet për familjen. Ne kemi qenë ata që familjen e kemi mbrojtur. Sot duhet të pohojmë që jemi ata që e braktisim familjen edhe për detaje dhe gjëra shumë më të vogla, sepse nuk ka më ndoshta durim, guxim që të dy pjesëtarët e kësaj familje, të dy bashkëshortë të kontribuojnë për të përmirësuar gjërat që nuk shkojnë. Nga ana tjetër, si partnerja dhe partneri duhet të jenë të gatshëm ta pranojnë njëri tjetrin si ata janë, por duhet të bëjnë kompromise të përbashkëta për rregullime të sjelljes, të cilat nuk duhet të cënojnë cilësinë e jetës së askujt. Dhe në këtë rast, unë kam parë që Izaura ka bërë kompromise të patolerueshme me jetën e saj, me qetësinë e saj, duke pranuar një individ që ndoshta që në momentet e para i ka treguar që nuk është i përshtatshëm për të. Nga ana tjetër, nuk duhet të lëmë pa theksuar që dhe Izaura nuk ka treguar të gjithë komponentët e nevojshëm që duhet dhe ka një femër për të mbrojtur familjen, por për të mbrojtur dhe veten e saj. Izaura nuk ka qenë shumë korrekte në raport edhe me fëmijën. Është përgjegjësia e saj si nën, sepse nënat janë ato që janë më pranë fëmijës, janë ato që sakrifikojnë më shumë për shkak edhe të lidhjes biologjike që ka 9 muaj në barkun e saj. Izaura është treguar shumë e lehtë në këtë pjesë, ka planuar të bëjë kompromise, të shkojë ta lërë fëmijën pa sakrifikuar, pa kërkuar ndihmë në institucionet përkatëse për të mbrojtur fëmijën, por sigurisht edhe veten e saj. Dhe natyrisht një bashkëshort i tillë në rastet kur një grua shkon dhe thotë un po ta lë ty fëmijën këtu, lehtësisht po ta lë, dhe ti kur të mbushet mendja, ma sill fëmijën atje, kjo është e patolerueshme sepse sakrifica e saj për fëmijën në këtë rast ka qenë zero. Nga ana ime dhe arsyetimi im, pavarësisht gjithë kësaj, Izaura nuk duhet kishte nisur një jetë të re pa vajzën e saj, sepse mosha e vajzës ka nevojë për kujdesje biologjike nga nëna. Pra, deri në moshën 2 vjeçare fëmia është i lidhur me gjirin e nënës, deri në moshën 2 vjeçare fëmia është pikërisht në zhvillimin e stadeve psikosociale që janë të lidhura sërish ngushtë me nënën. Pra, nuk mund ta zhvillojmë në mënyrën e dur këtë fëmijë nëse
deri në moshën që ajo ka nevojë që ndrojë me nënën, nuk qëndron. Sigurisht ky është një rast për cilën ka nevojë që të bëjnë analiza të thella psikologjike dhe nuk mendoj që kjo puntat do të mjaftoj. Por unë pavarësisht gjithë gabimeve që mund të ketë Izaura si çdo femër, sepse ne nuk jemi perfekte, asnjë nga ne nuk është, ka gabime dhe të metat e veta, por arsye nga më të ndryshme, qofshin këto arsyet kulturore, qofshin arsyet arsimore dhe më gjerë. Në këtë rast ne jemi duke bërë publike që një femër është kërcënuar me jetë dhe kjo është e patolerueshme. Sado gabime të kemi ne në jetën tonë, unë uroj që Izaura të merret në mbrojtje, uroj nga ana tjetër që ish bashkëshorti i saj të na ndjekë na dëgjoj dhe të paktën të reflektoj. Në fakt ka humbur kontrollin për sa i përket mënyrës se si është menaxhuar telefonata e tij. Un kam edhe biletën që ju po e shikoni në Wall. Si? E ka çmimin. Jo, nuk mund të themi çmime, vendodhje, të lutem avokatësh për arsye mbrojtje. Çmimi, çmimi, se po të ketë çmimi 10 euro, e pret kota i edhe vetë. Avokati niset nga mungesa. Kemi dy printe pa përgjigje. Përderisa sa thotë që s'ka pas në urdhë mbrojtje, s'ka pas institucione, s'ka qenë evidentuar dhuna. Ne e pyetëm edhe se si drejtove gjykatës, jo po s'kishte kohë për të shkuar deri në gjykatë. Tani më fal, e vjen kohë, ta mbaroj, ta mbaroj Aurela, ju lutem. Shumë pak dhe do ta mbaroj. Për ta përfunduar që të menaxhohet kohë si duhet. Janë edhe arsyet kulturore, arsimore që ndoshta ajo nuk i ka dhe nuk mund të ditë orientohet në institucionet përkatëse, por kjo nuk do të thotë që ajo të jetë një femër e vetme sot dhe të ndjehet e kërcënuar vazhdimisht nga një person me të cilin. Po na ngeli pasqaruar dhe çështja që i shoh që tha mënyrën se ku e kalon vajzën, nuk kam thirrur. Do ta sqaroj. Pra thirrur policia. Do ta sqaroj. Un thash, pavarësisht gabimeve të merrni në telefon nënën e tij dhe ta deklaroj vetë zonja që Izaura, un të thash të përmbledhësh në minutazh dhe të japësh detajet më të rëndësishme. Se flasim nga viti 2016 dhe deri në 2020-ën, pas keni pasur intensitet ngjarjesh dhe ju nuk u përmlodhët, më duan emisione të tjera. Pavarësisht gjithçkaje, duke marrë në konsiderat se sa të dobta janë pozitat e femrave shqiptare në Shqipëri, unë sot nuk do doja t'i bëja një gjyq publik Izaurës për gabimet e veta dhe sigurisht ndoshta për faktin se ajo nuk është përpjekur sa duhet si nën për të marrë në mbrojtje fëmijën e saj, por edhe për të mbrojtur veten e saj. Pavarësisht gjithave ne nuk mund të pranojmë që kemi një person nga ana tjetër i cili e kërcënon atë, sepse ajo së pari ka drejtën e jetës dhe ai zotri nuk është askush që të shkojë të privojë të drejtën e jetës së zonjës. Këto janë disa nga ato vepra të cilat rregullohen me ligj. Sa e vështirë është. Bëjmë një deklaratë, më falë, vista përmbledh lutem. Bëjmë një deklaratë publike dhe duhet marrë në konsideratë, sepse ne po deklarojmë sot që ajo zonjë mund të vritet nesër. Nuk është çesharake, nuk mund të merret kështu. Nuk janë të gjitha rastet të suksesshme, nuk janë të gjitha gratë të ditura. Nuk janë të gjitha gratë të orientuara saktësisht se si duhet të shkojnë në ligj. Ne mënyra si është orientuar këtu biseda, duke pa edhe kontekstin në cilin zhvillohet, ne po bëjmë me faj viktimën. Pse viktima nuk ka shkuar deri në fund? Jo, po bëjmë një moment këtu të shoh. Jo, lutem shoh. Tani gjua prepotente dhe ai gjuhë që përdoret, jo, asaj po dhe mua më thon mashtim fikë. Po pra, po këtë lim po shpjegoj. Tani ti marr gjërat në radhë. Deri në fund të lutem, po po them Izaura, pavarësisht faktit se realisht është viktimë në këtë histori, po pavarësisht gabimeve të saj, ne nuk mund të bëjmë duat të lë teori dhe të dalë në praktikë. Unë kam dërguar dikë tek pra, dhe diçka tjetër, një femër Ma rrejnë, mua nuk më delë zgjidhja. Shumë shumë të jetën e një juajese. Në rase do zgjidhje, në pyët. Jo, zgjidhje në kam bërë unë. E fundi, jo, jo, e ka marrë masat e mija. Një femër që jeton, një vit më vete, pa prezencën e bashkëshortit, janë të divorcuar, ndoshta jo me ligjë, por të divorcuar në një kompromis gjusor me njëri tjetrin, nuk mund t'i lindin të drejta e ti njeri u që një vit e braktis këtë femër, nuk ka as një loj kontrolin dhe saj, për kujdesin dhe saj dhe t'i kërkoj të drejtën, t'i kërkoj logarime këtë jetoj ajo, rëzjedhje saj personale, ajo nuk mund tjetë pengi kësa i marrëdhënie, ha? Pastaj, gjërat e tjera gjyqësore, ligjore, do dorë të tjerë fetoni ti. Ajo që arrit kuptojmë që nisi bisedë ndryshe dhe dole në një përfundim tjetër. Jo, pra, bëra një analizë viktime, tani dolim nga analiza. Po përgjithësisht e pajve, fenomeni i tillë të dyja bashkë. Nga materiale që janë vënë dispozicion, arrit bëj këto konstatime. Spari. Gjua e përdorur nuk është fare, flasim për aspektin moral, nuk është, është e pa tolerueshme, nuk gjen justifikim. Së dyti ka dhe penalizimin ligjor këtu. Pse? Aty thot një në materialin audio thot që nuk e ti drejt ikësh e nuk do ikësh e nuk do bësh e di unë atë punë. Pra këtu automatikisht shkojmë tek një nën që ka kodi penal. Është shtrëngimi për të zgjidhur bashkëtesën ose për të zgjidhur martesën. Pra ai duke e majtë në trysnim psikike, kërkon që bashketesat mos zidhet, por kjo fakt përbën kundravajt e penale, është dënushme sot nga ligji shqiptarë. Këtë fakt
Nuk e ka ditur dhe nuk është faji saj siç e ka ditur. E para. E dyta, kemi keq përdorim thirrjeve telefonike. Nga mënyra se si i përdor thirrjen telefonike, ai e përdor për të çuar mesazhe kërcënuese. E ka kërcënuar me jetë. Kemi dhe një tjetër shumë të mirë sot Godi Bela. Lënë 130 gërma A, dhuna në familje. Tu kemi një kanose serioze, sepse kanosen serioze përveç se ka thënë me fjalë, ka arritur dhe ka avancuar pak më tej, duke dërguar si form presioni edhe biletën në avionin që thotë e shoqëruar kjo edhe me fjalë që do të vrasë, do të presë, do të bëj. Po. Gjitha këto janë këmbana alarmi që mund vi në dijen e institucionet përkatëse për marrën e masave. Por në qoftë se mungon vullneti i Zarës, atëherë shteti nuk ka çfarë të bëjë. Në qoftë se dhuna nuk denoncohet, shteti nuk ka çfarë të bën. Okay. Sepse ne kemi gjithmonë e themi këtu në emision që duhet luftojmë që dhuna familje nuk është një çështje pas dyerve. Pra një çështje e cila i përket familjeve, është çështje e cila prek gjithë shoqërinë. Për të thënë tjetër diçka më shumë rëndësi. Nuk është asfaj i Zarës, nuk ka arritur të konstatojë që predispozita për një marrëdhënie të dhunshme kanë qenë prezente tek marrëdhënia e saj. Kjo edhe për shkak se kozjata e dhe përshpëtimi i njëjë syri ka qenë shumë i shpejtë. Absolutisht, këtu nuk duhet të kemi qenë nga pak të ne. Ne kemi qenë vigjilente që në momentet e para që markesa nuk ka qenë. Ne jemi profesionistë drejtës dhe ne e dimë shumë mirë se cilat janë nën fazat e një dhunë në familje. Dakor. Ka qenë marrëdhënia e tyre ka qenë e gradës 4. Pra, që ka bërë me faj, niveli 4 i dhunës në familje pa shkuar te niveli 9 që është forma më ekstreme e shfaqjes së dhunës. Okay. Ka bërë me faje ish bashkëtuese, ish bashkësorë të përzgjedhjes së martesës. Kjo është një këmban alarmi që për Izarën të kishte qenë. Por a është faji i saj? Ai çka ditur, ai çka bër. Por sot ne jemi këtu për ta këshilluar. Jemi këtu për ta këshilluar para se të kaloj fjala tek avokati, avokat. Të kërkoj ndjesë sepse dua të jap zgjidhjen e drejtë për drejtë nga ky studio. Ka udhëtuar drejt vendit ku është Izaura, zoti Shkëlzen Kreçi, drejtori koordinimit në agjencinë Stop Krimit. Përshëndetje zoti Shkëlzen. Atëherë jemi drejt për së drejti në studion e emisionit me zemër të hapur. Unë jam autorja e këtij emisioni Evisa Meti. Jemi bashkë zoti Shkëlzen, mbasi ke folur me gazetaren Anila Hamataj dhe jemi gjithë sy e vesh për dëgjuar. Ju keni udhëtuar drejt vendit ku është Izaura. Të lutem mos ma përmend vendin ku ajo është. Për çështje sigurie apo jo? Okej, okay, okay. Kem mbritur në atë shtet Shkëlzen? Po, jam Në të gjojnë? Po, të dëgjoj, Shkëlzen. Jam drejtori të dinimit të agjensi Stop Krimit, zonës terrorizmit të gjëveqin dhe Europën. Po. E asin e qaj vajzë. Po. Në duhet të bëjë të ditëm. Se të njëmi që në të ndër njëtë, të tjere jam duke pasinuar në instanta të kate, të do planë, të migracionit dhe ambasate. Në të gjojnë? Atëherë, me sa duket kemi një problem, të rregullohet kjo telefonat, i jepen këshillat siç duhet Shkëlzenit, ma futni pas pak më njëherë sapo të marri fjalën edhe avokati. Avokati, jemi tek zgjidhja e këtij problemi, ka udhëtuar këtu drejtimi problemi. Atëherë, problemi është që ta zgjidhim këtë çështje dhe, domethënë, zgjidhja e problemit do të eliminojë edhe të gjitha shkaqet që mund të bëhen, domethënë, nesër se bëj për ndonjë ngjarje edhe më të rëndë. Nga sa dëgjuam, edhe nga sa argumentoj me të drejt psikologja, është një lidhje, do të them një lidhje e lehtë, një lidhje jo serioze, një lidhje që s'ka brenda asnjë lloj elementi të një bashkëjetese apo dhe të një martese, se edhe bashkëjetesa në një farë mënyre është edhe ajo një formë martese, sepse edhe ajo i jep, domethënë, familjes edhe çiftit, jep fëmijë, i jep harmoni, i jep pasuri, i jep zhvillim e tjera me radhë. Pra, për këtë bashkëjetesë, të dy palët nuk kanë qenë serioz kur e kanë lidhur. Aq më shumë që kanë patur përvoja negative të dy, edhe që nëse një përvojë negative duhet të çojë që ti thresësh mirë mendjes pastaj dhe që ato gabime që ke bërë radhën e parë të mos i përsëritësh herën tjetër. Kjo e dyta është bërë më keq, vlerësoj unë se sa duhet bërë dhe e para. E para kjo, e dyta. Neve duhet të japim, ti themi kësaj zonjës që këshilla e parë dhe e fundit që ne i japim dhe që të zhdukit gjithë llojit edhe të atyre elementëve tjerë që mund të agravojnë situatën është që të bëj
me njëherë duhet të bëj një kërkes, mund të bëj dhe në polici, mund të bëj dhe drejt për drejt në gjukat, do marrë një avokat dhe të kërkoj që të marrë një urdhër mbrojtje. Duke marrë edhe këto që ka në video, në audio, të gjitha këto çfarë ka, edhe mbasi të bëj një kërkes që të marrë një urdhër mbrojtje, në urdhën e mbrojtjes do thotë që jam e dhunuar, jam e rrezikuar, dhuna është dhe psikologjike, është edhe dhunë fizike, e ka përdorur më parë, po shkak i fundit është kjo bileta që më ka dërguar, edhe unë këtë biletën që më ka dërguar ai që do vi aty, me këto fjalë të kërcënuese që ka përdorur tek ajo audia, që thotë do të vrasë të tjera, i ka marrë tepër seriozisht, prandaj kërkoj. Po? A ka fuqi urdhri mbrojtjes në Jo, do ta bëj për atje, do vi këtu se. Dëgjoni, dëgjoni edhe një herë. Po zotria telefonatën po e dëgjoni, po merren masa me ambasadën tonë në vendin e Bogatës, ju lutem. Edhe një herë. Edhe një herë. Ai ndodhet në Greshi, mund të kërkoj, unë jam në fund, o ju lutem. Edhe një herë, të lutem. Kjo zonjë mbasi të vi këtu thashun, do të vi më një herë. Edhe do bëj një kërkesë gjykatës, do t'i thotë që dua një urdhër mbrojtje unë dhe fëmia. E do t'i thotë që fëmia të jepet mua se me e kam çuar në tjera rrethana, e kam çuar atje për një mendje lehtësi timen, e çova atje për t'i bërë një lloj presioni, në thonjza, ish bashkëjetuesi që të më jepte atë të drejtë që ta nxirja jashtë me prokur, por ai nuk e mori të tillë dhe ati nuk i bëri fajde asnjë gjë. Atëherë në këto kushte kërkoj që fëmia do më lihet mua tani në këtë urdhër mbrojtje, do detyrohet ai që të paguajë dhe një detyrim ushqimor për fëmijën për një vit që do kem unë urdhrin e mbrojtjes, do detyrohet ai, do t'i thot kjo zonja që të paguajë dhe qiranë e shtëpisë time, se do paguaj me fëmijën këtu në Tiranë, në një vend tjetër që mos ta di me ai ku jam unë, dhe e dyta, ato ndalesat e tjera do t'ja bëj gjykata, do t'i thot kudo që të jetoj ajo, kudo që të çoj fëmijën ajo në çerdhe atje e tjera, ai s'ka të drejtë t'i afrohet 2000 metra, 3000 metra e të tjera, dhe do ta marrin në mbrojtje atë zonjën. Kurse të tjerat pastaj, duke u bërë kjo, ajo do bëj dhe një gjykim tjetër mbasi të mbaroj ky urdhë mbrojtjes që mund të jepet deri në një vit. Gjykim tjetër do bëj që ta marrë fëmijën, kujdesarinë e fëmijës kjo zonjë, do të detyrohet ai të paguajë detyrimin ushqimor e gjitha gjërat e tjera dhe gjëja do të futet në normalitet. Nuk ka interes ai kurrë në kurrës që të vej të vrasë zonjën sepse ai po bashkëton me një tjetër, edhe zonja nuk do t'ja di fare më për të se po bashkëton me një tjetër. Ktu problemi është thjesht dhe vetëm i fëmijës. Nëse ai ka dërguar atë biletën, unë nuk e kërkova kot çmimin, se ajo bileta mund të ketë një çmim kot, edhe ai domethënë ka bërë atë si presion për të treguar burrna Tepelena, por thjesht i bindur që nuk zotria ka ndërmend. Zotëria nuk është nga Tepelena, për t'ju sqaruar, avokatja Tepelena, zonja, gjithsesi, e kam Shkëlzenin përsëri në lidhje telefonike. Atëre, Shkëlzen, besoj se i ke marrë udhëzimet e duhura edhe një herë, unë e di që je në udhtim, por nuk duhet të zbulojmë detajet të vendit ku ndodhet Izaura, të lutem. Atëherë, kush janë masat që ti ke marrë përpara se të shkosh në vendin e saj? Atëherë, përsërit përsëri me instancë përkatëse në Greqi, ambasadën dhe rajonin e policisë, ka marrë të gjithë masat që ajo tjetër figuruar, gjithashtu shteta feminiciale aty është në kontroll policisë kufitare. Po. Kalon, dhe dua të bëj këtu me që mundara hapi një thirrje të gjithë nga dhe shqiptarët që ndihen të kërcënuara, të stresuara dhe nga personat nga meshkujt të bëjnë sa më shumë denoncime për të paraprirur rastet ekstreme. Faleminderit të Shkëlzem, punë të mbarë, do t'i monitorojmë aty ku ju do shkoni, qoftë me ambasadën, qoftë edhe me policinë e atij vendi, dhe do të shikojmë në ditën e vijim se si do vijoj historia e Izaurës, marrja në mbrojtje, por edhe gjithçka, çfarë kanë thënë të ftuarit e mi në këtë studio. Izaura, Shkëlzem, të përshëndes. Izaura, besoj se ke marrë konsultimin se çfarë dhe kush duhet jenë hapat ligjor dhe emocional që ti duhet marrësh në këto momente. Mirë, besoj se do kemi të tjera emisione bashkë. Mund të jetë zotria ai që do të vi në këtë studio për të folur diçka, të lutem. Nuk kam kohë më, Izaura, të lutem, mund të kemi të jap fjalën që kësaj historie do të shkoj deri në fund. E ke shpenzuar kohën tënde, të lutem. Më mirë kuptoj edhe mua, e rëndësishme është të të vi mbrojtja, ti je me zotin Shkëlzen, edhe në bashkëpunim së bashku edhe me gazetaren Anila Ahmataj, e rëndësishme është të zikurojmë jetën tënde dhe të vazhdosh ato rrugë ligjore që tu than nga kjo studio. Faleminderit edhe një herë, Izaur.
Faleminderit edhe të ftuarve të mi, faleminderit edhe ju mi që na keni ndjekur drejt për së drejti në ekranin e televizionit News 24 në live stream Balkan Web, po njëkohësisht edhe në radio News 24. Do të falenderoj çdo ditë nga zemra të gjithë ata që na shkruajnë në kohë reale, në Instagram dhe në Facebook ju dërgoni jo vetëm mesazhet dhe opinionet tuaja në lidhje me temën e ditës, por në Instagram dhe në Facebook ju bëni edhe denoncimet tuaja për të bërë pjesë e studios emisionit me zemër të hapur. Njëkohësisht falenderoj nga zemra Agjencinë e Lajmeve Balkan Web, Gazeta Shqiptare Online, Panorama Online për pasurimin që i bëjnë këtij emisioni ditë pas dite. Bashkë do ndahemi këtu për t'ju rikujtuar edhe një herë kanalin tonë zyrtar në YouTube, News 24 Albania, klikoni tek emisioni me zemër të hapur dhe aty gjeni të përditësuar çdo puntat të këtij emisioni. Bashkë takohemi në ditët në vim. Deri atëherë, miru takofshëm.